ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Mësër të ndërruar musliman, insha Allah ta'ala sot të flasmi diçka rreth rregullave të cilat kanë të bëjnë me atë I cili hanë dhe pin ushqim. Me atë I cili hanë dhe pin, çfarë rregulla, çfarë gjëra duhet me I pas parasysh muslimani kur të hanë dhe të pin. Fillimisht na duhet me ditën që Allah subhanahu wa ta'ala trupin e njeriut e ka bërë që me hangër dhe me pi në mënyrë që t'jetë I fortë dhe në mënyrë që t'jeton. Se pa hangër dhe pa pi, trupi I njeriut nuk mundet me jetue. Por, edhe njeriu nuk mundet me jetue pa fjetë, pa pushu, ku Allah thot natën e kemi bon për me pushue, kurse ditën e kemi bon për me gjallëru dhe për me punue. Por na e dim që shpirti I njeriut nuk mundet me ushqyje me ushqim. Trupi po, por shpirti I njeriut nuk mundet me ushqyje me ushqim. Por shpirti I njeriut të gjitha me I hangër dhe me I pi, me fjetë dhe të gjitha me I bëhen, shpirti nuk mundet në ukon rahat. Shpirti nuk mundet në ukon I qetë për deri sa njeriu nuk e ushqen me adhurim me ibadet. Ti I cili ke ardhën sot me e falen namazin e gjumajës, së shpirtin tënë ke me ushqyje qka me adhurim me namaz. Shpirti njeriut është I rehatshëm I qetë atëherë kur I kthehet Allah subhanahu wa ta'ala. Atëherë kur ta vepron halalin dhe largohet prej haramit, atëherë kur njeriu muslimani I fal 5 herë në ditë namazin, e përkujton e përmend Allahun, e lag gjuhën e tij me përkujtim te Allah, me dua, me lutje dhe gjithherë e ka parasysh atë që ka thënë Allahu dhe atë që ka porosit Muhamedi alayhis salam. Por ne sot do të flasim diçka rreth ushqimit të trupit, njeriu I cili duhet të ketë parasysh disa rregulla. Fillimisht Allahu subhanahu wa ta'ala ju ka drejtu pejgamberëve duke ju thonë Bismillahirrahmanirrahim, ja eyyuhar rusul, o ju pejgamber, o ju të cilët ju dërgu juve për me udhëzu njerëzit në rrugë të drejtë. Kulu min at-tayyibati, hani prej atyne seneve të mira, prej atyne gjërave të cilat ja kam leju juve, ja kam bo halal, wa'milu salihan, dhe punoni punë të mira, punë të cilat I dën Allahu, inni bima ta'malune alim. Dhe une jam I njoftum, une e di çka ju do të çdo sen që bani në këtë dunjë, unë jam I njoftum dhe I di asgjë nuk më shton për e ditë se çka bani ju. Dhe pastaj Allah xhaleshani ju drejtohet me një ajet tjetër muslimanëve, të gjithë njerëzve çka thon, kulu washrabu min rizqillah. Hani dhe pini prej begative, prej asaj që ju ka furnizu Allah. Ju ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Dhe mos bani çrregullime,
mos bani telashe, armiqësi, probleme në tokë, se Allahu xhaleshanu pastaj ju dënon me dënim të dhëmshëm. Tash po fillojmë me i kallëzu disa rregulla të cilat kanë bojnë me atë i cili han dhe pin. Fillimisht a lejohet muslimani me hangër me një enjë e cila është prej altanit dhe e cila është prej argjentit, prej arit dhe prej argjentit. Nuk i lejohet muslimanit me hangër prej një enjë e cila çka është prej altanit apo prej argjentit, prej arit, prej argjentit. Pse? Pse nëse ha dikush prej arit dhe prej argjentit, ndoshta ti han prej arit dhe prej argjentit, ka dashur Allah subhanahu wa taala dhe pejgamberi alayhis salam me menue edhe për tjetrin, jo me mush barkin ti, barkin tan, me të gjitha ushqimet dhe dikush tjetër me heje keq. Jo ti me ushqy në enën e arit dhe të argjentit e dikush çka me u kon fukara mos me pas buk me hangër. Dhe kjo pejgamberi alayhis salam ka thonë: "Alladhi yashrabu fi ina'il fidda inma yujarjir fi batnihi nar jahannam." Allah na ruaj, ka thonë pejgamberi sallam, ai njeri i cili han prej enës e cila është prej arit apo prej argjentit, ai njeri në barkun e tij ka shti zjarr prej xhehenemit. Allah na ruaj. Kjo, nëse në këtë dunjo ban sabër, edhe pse si kemi ato rejnë, ato sejnë me i hongër nenën e arit e argjentit, por zullum qartë ata pasanik, ndoshta mundohen dhe me hongër nenën e cila është prej arit dhe prej argjentit. Ai njeri i cili ban sabër në këtë dunjo nuk han prej enës së arit dhe argjentit, Allahu ty ka me dhonën në xhenetin e tij prej enës së arit dhe prej argjentit. A në këtë dunjo, jo, ka thonë Muhamedi alayhis salam, sa ai njeri i cili han prej arit dhe prej argjentit, ai ka hongër, Allah na ruaj, ka shtin barkun e tij zjarr të xhehenemit. Muslimani kur të han dhe kur të pin, a lejohet me umshtet në krahun e djathtë me radhë, në krahun e djathtë apo të majt apo me umshtet. Pejgamberi alayhis salam nuk e ka preferuar që muslimani kur të han dhe të pin me umshtet në krahun e djathtë apo në krahun e majt, apo me hongër radhë të natë që shtojna. Po thot një njeri një shok të pejgamberit alayhis salam, isha te pejgamberi alayhis salam dhe ishte një njeri te pejgamberi alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salam ju drejtoi dhe pe i thot: "Unë ka thonë nuk ha çka shtrim, nuk ha im shtet." Por pejgamberi alayhis salam e ka pëlqyer që muslimani kur të han dhe kur të pin në sofrën apo në tavolinën e tina, në karrik ndoshta s'ki mundësi për me hangër në sofrë, e ka pëlqyer që komën e majt me mbështetën për trupi, për gjoksi. Pse? Në mënyrë që ti me hangër dikur koma nuk le me mush barkin shumë. Se me u konën çdo njëri prej neve ndoshta nuk mund të kështone, por ulmi ndoshta kam kryq ulmi në mënyrë tjetër. Por ajo që është nuk duhet të hunxhet të muslimani kur të han, mos me u kon radh. Pastaj të thot ulu çysh të dush, por mos me hangër radh i mbështet. E Muhamedi alayhis salam e ka pëlqyer komën e majt me mbështet për barki, që në mënyrë ti duke hangër nalësh nuk e tepron. Nuk e tepron në hajën tënde. Kurse tjetra është prej punëve të mira që muslimani nëse e ka barkin edhe pastaj është puna, është namazi apo ushqimi. Nëse ka kohë për namaz halal dhe ushqimi është gati, a me fal namazin, a me hangër bukë. Pejgamberi alayhis salam ka thonë: "La salate bi hadri ta'am." Nuk ka namaz kur të prezantohet ushqimi. Shtrohet pyetja pse? Nëse ka kohë namazi halal. Nëse ti vllai dashur musliman ja nis duke u falën, ti nuk ke me i majtë në mend të namazit, po ke me i majtë mend të ushqimi çka ka me hangër. Edhe tan kohën duke u falën, ti mendon ushtone. Dhe nuk je i koncentruar, kurse koncentrimi në namaz është farz, po është obligim. E për çata ka thënë Muhamedi alayhis salam, kur të prezantohet ushqimi, mas pari mos e barkin me ushqim, pastaj do thotë falu se i erhatshëm nuk shkon menja tyje tek ushqimi. Nëse ka kohë namazit. Dhe tjetra është elhamdulillah tek populli jon është kjo punë e mirë dhe praktikohet. Për punëve të mira është që muslimani para se në hangër ushqim, atëherë është mirë me i la durt, me i pasru durt e tina. Kjo praktikohet në shumicën e rasteve,
vetëm nëse i ka la para pak kuat thot nuk kam nevojë, se elhamdulillah para se të fillon ushqimin çdo njani i pastron durt dhe në fund të ushqimit pejgamberi alayhis salatu wasalam e ka pëlqyer që me i pastru durt në kur ta kryej ushqimin. Dhe elhamdulillah tek ne e din shumica e njerëzve se bukën ushqimin që e han muslimani duhet të han me dorën e djathtë. Por ndoshta nuk e din rrezikun me hangër me dorën e majtë. Dhe dikush thot arsetohet thot ndoshta jam mësuar që shtone, është mësuar që shtot djali dhe nuk mundet me ndryshue. Gjithherë prindi duhet me insistu që e vladin çka ta mësoj që me hangër me dorën e djathtë. Me hangër me dorën e djathtë dhe këtë e ka këshillu edhe Muhamedi alayhis salatu wasalam një gulam, një njeri i cili thot ja gulam semillah. Para se të fillojsh bukën thuj bismillah wa kul bi yaminik. Dhe ha qka me dorën e djathtë. Fe inne shejtan yakulu bishimalik. Dhe qka i thot se me dorën e majt ha shejtani i mallkum. Dhe thot ha me dorën e djathtë dhe mos ha me dorën e majt. Kjo është puna e cila muslimani para se të fillon ushqimin duhet të thot prej punëve të mira bismillah. Dhe nëse dikush e ka harrue në ushqim, duhet ti musliman, ti domaqen apo dikush prej shtëpisë, është mirë që të bën pak me Zotin dhe të thot bismillah, që edhe fëmijëve t'ia shtin ndërmend që me hangër bukën, me hangër me pi ushqimin çka me bismillah, me emër të Allahut, se ndonjëherë harron dikush prej familjes ia shtin ndërmend. Por Muhamedi alayhis salatu wasalam ka thonë nëse të kujtohet nga mesi i ushqimit, nga mesi i bukës që ti të hangër, atëherë thuj bismillah awwalihi wa bismillah akhirihi, me emër të Allahut prej fillimit dhe me emër të Allahut deri në mbarim. Dhe në fund të ushqimit muslimani mos të haron me falendëru Allahun dhe të thot në fund të ushqimit elhamdulillah. Falëndërimi takon Allahut, ladrimi takon Allahut i cili ma mundsoj me hangë dhe me pi. Ma mundsoj çka? Me hangë prej halalit, prej sejneve të mira dhe më largoj nga haramin. Te ne shpeshherë njerëzit qesin kajde. Qesin kajde. Sidomos dritë, plesht elhamdulillah, pleshtet tonë kanë hjek me fukarallik. Pleshtet tonë kanë hjek ndoshta në të kaluarën nuk kanë pas as bukë me hangër. E lejmë njishte e ushqime të ndryshme që për çdo ditë në përsoprat e tona, në për tavolinat e tona, ndoshta janë për drejt janë 2 ushqime, 3 ushqime. Dhe tek ne pleshtet tonë kanë hjekën në të kaluarën dhe ja dinë vlerën e ushqimit, ja dinë rëndësinë e ushqimit dhe nuk qesin kajde. Por tritet tonë vetëm shkon të shtëpia, shka ka me hangër, ka filan ushqimin, as pa tjetër me marrua. Unë nuk e dua ta edhe në çmon ushqimin dhe ban hajgare me ushqim. Pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk e ka pas kështu zakon. Nuk është shkon pejgamberi alayhis salatu wasalam kur është ulë në sofër, nëse çka ka pas ushqim me hangër, nëse ju ka hangër e ka hangër. Nëse nuk e ka hangër, ushqu dhe se ka hangër, se si nuk ju ka dash me hangër. Dhe çka nuk i ka pëlqyer ushqim. Por pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk e ka mohu, nuk e ka nënçmuar ushqim dhe me shajt ushqimin Allahu na ruaj, me kësi fjalë duhet të ketë muslimani parasysh dhe mos të bëjmë kësi gjona, se pastaj Allah të na thojnë, Allah t'i qëron syt. T'i qëron syt në atë kuptimin se Allah të marrë përgjësi dhe të dënëm se ti i ke nënçmu të mirat dhe furnizimet dhe begatit e Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe tjetra për sfundit është a lejohet muslimani me uhungjën, me një sofër, me një tavolin që han ushqim dhe në të ka raki. Muhamedi alayhis salatu wasalam ka thonë se kush e beson Allahun, kush e beson Allahun dhe ditën e fundit mos të hungjet me një vend, mos të hungjet me një sofër në të cilën ka alkohol, ka raki, por le të largohet prej asaj tavoline, se me një fjalë ai i cili hungjet në tavolinën të cilën ka raki, Allah na ruaj sikur ai është duke e pëlqyer atë gjë të cilën ai njeri apo ai shok apo ai mik apo ai dashamir musafir që të ka ardhur ty në shtëpi. Ka edhe gjona tjera të cilat kanë të bëjnë me rregullat e atij i cili han dhe pin, por na po e mjaftojmë me kaq, e lutim Allahun xhel shanuhu i cili na furnizon me halal.
me ushqime halal dhe të na mbron nga çdo haram. Elusmi Allahun xhaleshanuhu që gjatë ushqimit tonë ta përmendni Allahun dhe mos ta harrojmë Allahun dhe Allah na mëson me hangër me dorën e gjatë dhe na largon prej atyne që hajnë çka me dorën e majt, se dora e majt është dorë e cila do të thotë pejgamberi sa ka porositur muslimanët me dorën e majt dhe elus Allahun që mos t'i nënçmojmë mirat e Allahut, begatitë e Allahut për çka na mëson me hang halal ti hajmë dhe mos të çesmi kajde. Elusmi Allahun xhaleshanuhu që na i fal gjunohet tona, të cilat i bëjmë gjatë ditës dhe gjatë natës. Elusmi Allahun që na udhëzon në çdo të mirë, na i mundsoj xhenetin dhe të na largoj prej zjarmit të xhehenemit. أقول هذا القول وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم.